do të keni kolaps mbas disa kohësh për gjykatën e apelit, pastaj do kesh edhe për shkallën e parë e kështu me radhë. Mos harojmë kolapsin ekonomik që do t'ju ndodhi shumë shpejt, ku do të ngjelen shqiptarët pa rroga dhe pensionistët pa pensione. Si thua, Kjo është akoma më e rëndë që shqiptarët pa rroga dhe pa pensione. Sheja e Ministrisë Financës për Thesarin është një krim tjetër që do ngjelen pa rroga zonë kryemadhi. Po, pa rroga do ngjelen. Ky është panik. Sepse si, nuk është panik ky. Po më le të vi policia të ma dërgoj tani mua siç ja dërgoi Çimpekës ai për panik. Këtë le ta tregoj edhe një herë të zbardhi faqen Ministria e Financës që e ka të detyruar me ligj për treguar gjendjen e saj se si është buxheti i shtetit. Të tregojnë të ardhurat se çfarë do. Policia nuk thënë të dje përgjigje këtu për një person të armatosur në kavaj bëra dy emisione. Nuk thoshte. Po normal si mund të thë përgjigje policia, ku ne sa e kemi hallë shumë të ndajra del që një grua tradhton burrin e saj edhe i dashuri i shkon me armë. Si mund të thë përgjigje policia? Policia problemin